Djesa, si e kujton momentin kur mësove që je në pritje të ëmbël? Ka qenë shumë e çuditshme, sepse atë ditë unë kam parë një ëndër në fakt dhe duke sikur tek ajo ëndër po kërkoja një bebe. Në momentin që unë gjej beben time, zgjohem dhe mendova duke qenë se dihet që kisha dhe atë vonesën e famshme, të bëja një test dhe realizova testin dhe më ka dalë pozitiv dhe aty pastaj nuk mbaj mend asgjë nga emocionet që përjetova. Si jashtë e partnerit? Realizova një dhuratë, një kuti të vogël, ku kisha vendosur një palë çorave të bardha dhe ja dorëzova që ta hapte, ta shikonte ai se çfarë kishte brenda dhe patjetër që emocionova pafund dhe kuptoj se për çfarë bëhet fjalë. Ne kemi tek partneri. Cili është ai? Atëherë unë nuk kam dashur ndonjëherë ta bëj publik, sepse ai nuk është një personazh publik edhe nuk ka dëshirë që të jetë pjesë e kësaj botës së medias, prandaj gjërat e mia shumë private kam vendosur t'i mbaj të tilla edhe nuk do e bëj as këtë moment pra publikimin. Ke zgjedhur ta mbash diskret. Kështu do zgjedhësh dhe me babyn kur të vi? Ka përshtypjen se do të jetë një ndjesi kur të vi bebi, a do të vendosim të publikojmë direkt apo ndoshta pak më vonë pasi tritet pak, por që nuk mendoj se do jetë aq diskret sa babi vet. Thuhet se në shtatzani memoria përkeqësohet. Të ka ndodhur, mban më një situatë? Në fakt e kisha lexuar dhe thoja kjo nuk besoj se do të ndodhi, sepse gjithmonë e di që kam një memorie shumë të fortë, por me sa duket më kapi dhe mua ky rast edhe ka patur momente për shembull që kam planifikuar që të bëj diçka dhe pastaj thjesht mendoj çfarë kisha planifikuar të bëj sepse më fshihet totalisht nga mendja. Po luhati humori? Fatmirësisht, luhati humori nuk është se kam patur, ndoshta në një moment shumë emocional që mund të prekem nga ndonjë video shumë e thjeshtë për dikë që më përpara nuk do më bënte përshtypje, tani e shoh edhe mund të emocionohem ose edhe të qaj. Nepse të çuditshme? Nepse të çuditshme? Nuk besoj se mund të quajë që kam nepse të çuditshme, por ajo çfarë më ka ndodhur është se më përpara kam patur shumë qef ëmbëlsirat, doja çdo gjë të ëmbël, tani nuk I shikoj dot me sy. Nëse bebi do kishte emër nga ushqimit më të preferuar gjatë shtatzanisë, si do të quaj? Lakër turshi. Emrin e bebit e keni menduar? E kemi menduar, në fakt, ishte një emër që na pëlqeu të dyve që në dëgjimin e parë edhe besoj se e kemi vendosur. E mira do të ishte të kishim 2-3 alternativa në fakt, në momentin që do të shikonim portretin të vendosin tamam, por besoj se do t'i shkoj. Veshjet keni filluar për t'i blerë? Kemi filluar të marrim dhuratat e para nga rrethi shumë I ngushtë shoqëror dhe familjar dhe është një ndjesi vërtet shumë e bukur. Je pro lindjes natyrale apo cesariane? Me thënë të drejtën, nuk e kam vendosur këtë pjesë, sepse njihem pak si natyrë frikacake dhe nuk e dija do mund ta realizoja ashtu siç dua unë një lindje natyrale, por duke folur me mjekën time, besoj do të gjejmë zgjidhjen e duhur për të dyra. Ti dhe Kiara keni qenë njëkohësisht shtatzan. Si është këndjesia kur dy shoqe të ngushta janë shtatzanë të njëjtën kohë? Në fakt, unë dhe Kiara gjithmonë kemi patur dëshirë që të përjetojmë periudhën e shtatzanisë në të njëjtën kohë, por nuk është se ishte diçka e planifikuar, erdhi natyrshëm dhe në momentin e parë që e kemi mësuar, ka qenë një ndjesi shumë e bukur dhe gjithmonë kemi menduar momentin pastaj kur të vite bebi im atë pjesën parë që do dalim, do t'i veshim, do lozim edhe është një ndjesi shumë e bukur dhe uroj ta përjetojnë gjitha vajzat me mikeshat e tyre të ngushta. Tani bisedat mes ju të dyave janë vetëm drejt shtatzanisë dhe bebave? Kryesisht kanë kaluar pak më shumë te kjo pjesa e mëmësisë dhe te kujdesi ndaj vetes gjatë shtatzanisë apo bebave dhe pavarësisht neve përpiqemi që t'i alternojmë bisedat tona dhe të kemi pak nga të gjitha. Se partneri I shoqeve të ngushta në fillim të marrëdhënies nuk na pëlqen. Të ka ndodhur me Luizin? Ka ndodhur, jo do të thënë që të vendos unë a më pëlqen apo s'më pëlqen, po thjesht është ai mendimi I parë që duke njohur karakterin e shoqes tënde më mirë, thua po sikur të ketë këtë tipar apo sikur të ketë atë tipar, por kur e njeh nga afër pastaj personi tjetër patjetër që ndryshon mendim, se është ndryshe të njohësh partnerin e mikeshës tënde nëpërmjet ekranit, është ndryshe ta njohësh atë nga afër.
Po tani çfarë marrëdhënie keni? Mira, sa herë që na bie rasti të takohemi, duke qenë se ai është gjithkohës për koncerte, videoklipe, intervista të ndryshme, sa herë që na bie mundësia të takohemi, kemi marrëdhënie shumë të mira. Po partneri yt me të Kiarës? E njëjta gjë, sa herë që mund të qellojmë mundësia që të takohen, marrëdhëniet janë shumë të mira nga të dyja palët. Janë të dy të angazhuar edhe nuk është se është diçka që ndodh shumë shpesh, por që kur ndodh jemi të gjithë okay. Në çdo edicion Big Brother, emri yt është lakuar gjithmonë si pjesë e kastit. Ftesa ke patur? Në fakt kam patur një ftesë pak më të veçantë për këtë edicion që sapo lam pas, për edicionin e tretë, por nuk është se mendova shumë dhe kjo për arsye të asaj çfarë kisha parë që përjetoi Kiara nga ana emocionale, çfarë ndodhte në rrjetet sociale jashtë kur një person është brenda në shtëpi duke qenë se përjetova në dorë të parë, kështu që mendova që nuk do isha gati emocionalisht për balloja një sfidë të tillë. Liesa ka hequr dorë përfundimisht nga televizioni? Nuk do të thaj që kam hequr dorë përfundimisht, por duke qenë se qëlloj që kjo periudha e shtatzanisë të vinte në kohën time të pushimit, vendosa t'i dedikohem totalisht kësaj faze të jetës time dhe për rikthimin në ekran do të mendoj më vonë. Liesa, faleminderit. Faleminderit ju.